Protestat e studentëve dhe kundërshtitë e pedagogëve apo akademikëve më në zë të vendit nuk penguan dot hartimin e draftit për reformën arsimin e lartë, i prezantuar nga vetë kryeministri Edi Rama. Ky draft është produkti punës së Komisionit për reformën arsimin e lartë dhe kërkimin shkencor për gjatë 7 muajve. Diskutimet për një dokument që pretendon për një model të ri të universiteteve tona duket se janë zbehur. Protestat kanë ndalur, por debatet ende vazhdojnë në distancë. Sensitiviteti i çështjes bën që t'i rikthehemi edhe një herë reformës në arsimin e lartë, për ta kuptuar më mirë këtë draft dhe për të parë nëse në të janë përfshirë apo jo sugjerimet, kritikat e profesorëve që ishin pro një reforme në arsimin e lartë, por kundër këtij modeli. Na ndiqni të hënën në orën 20 në Njerëz në Fokus, një emision nga Ola Bruko.